Dima. Në kohë se vinë, që shta që bani, unë ja krisi i pari. Ti i dyti, a ti, ti këtë jeshtë malë. Edhe prej aty i habit, që na ta qajmë rrëthimin. A më në vesh? Bacë, unë këtu dërri. Qofshin plot, jemi ndërë të zotit, ama qofshin pak, ndërë të kësajar. Mo, po më duket apo tu të shpak? Hajde mërë burë mbaje veten, mbaje veten këtë ditë kemi prit, për këtë ditë kemi dalë malë. Ti vepro që shtot vaca adem. Piles, njoni prej nesh me matë gjallë. Jema, a po mduket ta është arë dikush kënej? Po, si grue po mduket. Që të bëjë grue janë këta ullës? Qëfarë? Renegati, se mune të veqenë burri ma s'kumë si grue. Mësë është nëj kurth. Dalë më sluja aty. A s'ka mbet lepër i vetë? Regati, gishtin të pushka se nuk i dijet. Kush jeti o i bi? Unë jam Besa. Besa? A e mbam Besën, Besa? Kur duhet edhe e mbaj. Në prej nga na vjen? Pe gurës gjatë. Ushtria i ka djek krejt. I ka bashkru me i kejt katunit. Na kanë dëbu gra, burra, fmi, pleq. E që unë më riva me shpëtu. Ja ku jam para jush. Në daqë vramni, në daqë pranomni. E në mos besofshit, nuk është derti jemi, a morët vesh. Nuk e kanë larga ta, jo. Po ku përdo me shku kështu? Kam bo bej që ka me marë armën. E me dalë mi mbrojt këto troje. Mi mbrojt gratë, mi mbrojt fmitë, burrat, pleçt. Këthem shpije, këthem shpije oj bi, se ka kush i mbrojnë fmine, gratë, pleçt. Ka burra kjo ven. Edhe pse nuk janë numër të madhë, po ata që jemi, jemi. Këthëm të shmija. Bacë e dim, po lene se kemi nevoj për buk, e nga gatun diqka. Djal, nuk është ke punë me bëhajgare. Bacë e dim, fjallët janë për gra, veprat janë për burra. Masë më shqit kopallat e. Unë kam një armë me vete. Po pëse ke dalë në malë më i bi, po me të zonë hasmit. E dy që shmaron kjo punë masë anaj. Unë kam bobe që ku t'i shoh kam i lanë të vdekun, edhe kjo punë kam baru me kaq. Bacade? Unë e gjallë nuk këthena. Nuk du me ra ndorë tyne. Ka me met pik nëse nuk marr hak. Veç një pushk me pluma e du edhe unë e vet ju dal balë. Oj qik, oj qik. Hec me bacin ka kja ardhe, mos në qitë punë. Edhe ashtu kina me zonë i prite, për në bëhat në i dredhi i masanej. Ani? Masi unë e kokna bobarë mirë. Ka me formu qetën veç me gra, Bacadem. E tani, pushka top juve edhe atyne. Hajde mirë mbetëshi. Në shtabam këtë që nuk e ndalëm? Pse? Po, sepse që ta pa grue nuk banë? Vedhe modën për e kështë e nëzhe, se... Ama fort e bukur ishte? Po, e bukur, e ishme ke, po, pa men. Qka jo është dashmëret me dalë, malë me luftu me një ushtrit ta. Djema, ju jeni tri, jeni pinahije tjetër. Burnia nuk matët me fjalë, por me punë, me vepra.
E që kish me met pa martuaj e qik. Pse? Po ish trimnesh. Me burrat nuk i kanë qef trimneshat për gra. Qika besa. Për që jam ngru nuk do me thonë që s'di me gju me armë. Tre vdeku një lash. Shka një merë një armë tash. Klum dora, bebi. S'ma kish morë menja që vjen dita. Me ma pështu jetën një qik. A jam e zoja për qejtën tone? Je. Djema, hajde shkëm t'i morë me armët t'i ne pisave. Hajde. Tuta? Nuk tut në prej burrave si ti. Ha? Shka vë këqyra, s'ke po femër kurra? Po, kam pa. Kam pa shumë, po as njëra sigur ti. Në shama rrugën. Në shama rrugën. Shka tha Groni? Cilja e tjetre? Kur gjo? Belë bëzoj keq aty pak edhe... Ja të fa pak gjoksin. E, fa... Nisa, i për përtrimë më banë vetën, po... Kur erdhin qëtë në tonë, të regote... Se ka bra shumë armiq, edhi? Tash vetë nuk e kom njoft, po... Folin njerëzit për atë. Edhe... Gjitha ta trimni ka ba, për... Syri vërtë si banë.
Bash, ashtu kam qefune. Qysh bëmë nën? Lije ma mirë s'po t'kallëzaj heq. Hala nuk po m'besohet. Qysh na shpëtoj aty te Lugo. Bash, Zoti jetë e me kallëzu. Për ta. Se për një me trim neshish. Veç, kush e ka na fat. Mërë me men, bacia dim. Burimi, po i silet si gogja asaj, do me përthaku, po. Nuk është mërë burë për taj, nuk mundet me përthaku, ajo. Ka nevoj për një burë. Po thua? Po them se, burimi po i shkon pas, në gjitho hapi ku shkone, po pas. Djema. Nëse ngucni. A morat vesh? Ajo është me neve këtu. Nuk bën më na dalë në i glaf. E kanë morë qikën në përkom. A morë vesh. Nëse nej. Borimi është gjalli but. Sma do menja që e ngutës. Djema, hajde ikim prej këtu. Gjona. Hajde. Se kush e di, na shofin e ka e ma mirë, në rojmë ven. Kjo kanaki, kjo shtrati, birë fli ratë. Fli shlirë. Veç, një si qelë, se puna jonë si ditas njerë. Me mujtë në baca adem, veç me uzgjanu me njerëzë me armatim, ja u kaldojmë vendin atyme. Mas i baj këto gajlit, jo i bi. Birë fli ti, e mos ki asni gajlit tjetër. Ndje më bojnë roje e rrati. Roje baj edhe unë. Edhe ashtu po du me folë diçka me ty. Ti nuk ban me baroje. Ti e qik, ka kush baroje, janë djemët. Edhe ata janë djemët mirë. Janë djemët të ri, janë beqarë. Edhe me lishu në e lafë, ti bane këshëm spenin. Hajde. Flesh lirë.
Erda me ta pru bukën. Te e ke gatua? Jo. E kanë gatua nonat tona, cilat na i sillin e na mbajnë gjallë. Faleminderit, si rrit nera. Çka të taburimi? Njejtë si te. Kape, pirolla, qo. Provoj edhe ti. Drejtoj e në shajnë mirë. Mos merë frymë shpesh edhe shtrëngoj e për kraut. Ah, për pak. Ama, mësë më shqipa shu, se... Jo, nuk është unë plos barku më të po, po nuk e qëllove. A mundëm të të pyshin, se? Vesh me në u mirë. Se edhe ashtu që sa dit jetu murmuru me zvete atë, edhe nuk po gudzën më më thonë. Shqipe, jo se s'kam gudzim, po... Duhet me erujt pak burnin. A pranon t'i eshe emja? E mërë zemër lepër. Nuk po e në gjendje një pushk me majtë, po manë mu. Sot një va mu kur mës një. Qive mës të ujo ka shpejt, se si e veç ti këtu. A një shko gjeri nuse tjetër pra. Nuk jam unë nuse për ty. Pse kush është? Kush o burë për ty? A groni ja? Nga mirë këtu që për tonë. Mësëm detyra me marrë këtë pushk e me gjumë ty e me gjumë vlazën që se kom bo asë njëherë. Nuk kom ardhë në këtu mu martu. Nëse e gruja eme, mund t'ikim një vend lartë për këtu edhe t'jemi të sigurt. Mërë ti s'po merë shëvesh. Nuk po du mu bo nusi e kërkujt. Nuk po du mu martu me kërkën. Krejt që ka po du është me marrë hak për njerëzit e mi. Edhe tash, ose gjuj, ose lej këtë punë krejtë, edhe ashtu si e të ditë. E gjuj të një lepër. Doni kur na boni djalona për medalene. Hajne të mjeritor që gëja Zoja, ja, ja, mene Mena sulmu, s'kemi shumë municione Dëna e përshen, pritën Hajde për burim Hajde për burim, osu mërzit Se ka pas edhe burrat tjerë që i kanë bo balu shtrive më të mëdha Osu mërzit, nuk është dalimi të numri, po të trimnia. Osu mërzit. Nëjse, disa burra të kishim zë, ishim keqë. Nëjse, të ishim ka në veç shumë, ose veç ti, edhe këtë qikën e kishim rahatu, moti. Shadim? Dima? Mirë jeni? Mirë bërë, Shadim? Këto ishe ta? Po. Besa është të fletë? Në altë është, po. Po, Shadim? Mirë. Mosu mërzit. Shko fli, pa merak. Dhe i dalë, shko i thamin e. Hajde, hajde. Që patë kë? Se di që ka patë, vetëm... Si ka ardhë kjo qika këtu, kjo ka ndryshu kretë. Kretë kemi ndryshu kretë.
Ej, për çfarë ishte të folti parës për ne që dhe ka. Dhe kapë? Çka ne? Çka? Çka ne? Çka? Murim, si shumë për i folti kësaj vajzës. Kujdes, ajo ka me ukone e jemja edhe nuk bëhet ndryshe kjo punë. Nuk bëhet me zorë kjo punë, o të donë o së të donë, se ndryshe vetëm dhe të talë e kështë si të bënë për ditë. Burim, shko zine pritën tane të aty e mos folë shumë, ajo ka me ukone e jemja edhe ndryshe zbahet. Ajo më tha se nuk të donë. Këtë punë e shojmë. Ore, a diti ku shëmë una po jo? A diti se sa veta janë përpjek, por nuk gudzojnë edhe nuk kanë gudzuar me ma turbulu mua ujnë. A diti se sa e rmiqi kanë vra. E pasha shumë për e tyre kanë paguar lira me mëzon gjallë, po s'kanë mujtë. S'kanë mujtë. Unë të vlerësoj ty për këtë, ama duhet e ti ta vlerësojsh me vendimin e saj, se në fund fundit, trimneshësht, për këtë duhet e ajapi qdojrë. Po që trimneshësht, po ti që e qfarë burije që i besona e saj. Ajo e ka venin në shpi, e jo me dalë me luftu atje me burra në male, me në tregu se sa për trimneshësht. Ajo në e shptoj... Burim, ti shko e shi, unë për rësh shpi. Hec. Shumë trim në ullone. A tras, për të adem. Jo, mërë, jo se s'ka nevoj, ti shko shi. A ka diçka, unë për i rujt pragun e shpiz, bur. Hec. Kishe pëshu e i bi? Po mirë, bacada, mirë. Te? Sa bacoha pa dhe unë qështo? Ka i kitrimat? Ka ra me pëshu se, kanë boroja gjithë natën. Bacada? Më të kalzu di shka, bre? E di, më i bi, e di. Nuk ka nevoj më kalzuhe. Edhe unë kam sy e vesh. E nda pun që i mervesh edhe pa të thonë me lafe. Po vrat, baca Adam, po, s'po di që shmi hek. Nuk kom po me shkuj ma krye fort, sidomos agroni. Si bisht mu ka bo? Në qovë se tranojnë me fjalë kalzo mu, unë e di se shka boj. A për këto punë tjera... Po vre, baca Adam, po, mu kam bo si therë. Nuk po di që shmi hek qafe. Hajtë se foli unë e ma mërmenja nuk kanë më të ngucë më. A u qove? Pa? Po s'flete hala se ki poroje gjithë natën. Jo, se s'lo dhe mund, ba të sedem, pa merak. Ju keni pushu, ba si kam bajt unë në roje mbram, kretatën. A kina flete rahat, e dishmi që i ti e në roje. Po që shkoj? Apo mos lëvizin e i sena, jo? Po, pat lëvizje. Ma ta në oborit, te kaqubja, pat disa lëvizje dhe shkova i thash burim, ti mos lëviz rektu se shkoj unë të sho. Kur e pash, një mase i shkan. Ja, po s'ka shti je, pat. Ani, pra, unë e po dalë po hejët si pak i kom shof pak anej ka shpati, e ju rini sa rini edhe ju lëvizni për këtu. Ani, a gjadem, ani. Për pak ko në kje atje. Hajde me të mira. Me të mira. Sonte, unë e ti bajmë roje. Unë me bacen Adem jim roje, sonte. Jo. Jo se bacen Adem nuk mund me bajmë roje sepse është i vjetër. Edhe e zënë gjumin atër, nuk banë. Mosha e bandë vetën. Po një është ma i sigur të me mua? Sigurisht.
Por nështë edhe Nata shkon ma shpejt me ty. Une nuk o marrë këtu me bo muhabet, po jo marrë me nëzon prit. Edhe unë, edhe atë me nëzon dy prita. Qfar prita? Njona prit e trahtarve, kurse prita tjetër ti. Apo bëhe shë jemi, ja? Bëhem. Ani, atëherë, sonte, po e lejmë rruje bacin adem me burimin, edhe ashtu nuk ju shkon mua beti, e po bëhen rruje më mirë, ndërsa unë e ti po flimë dhomë bashkë. Këna me flejta? Pse ku do është ti? Në i bujtina? Edhe nga se gjdo dit jetu mlut, apo bosh e jemi, apo bosh e jemi. Po, për të mirën ton, t'lus. Mirë dhe? Dhe që unë i kam do mari fejta. A përshë që t'pej? Po? Me bo, me kalu, mjerit i për vejti. Pac? Erra me të ndru. Pse, bebas, pse lodhesh? Shko pushati e do vinë ose besa ose agroni. Ja, po të bëjsh është një unë deri më gjesë këto. Leja ta ratë. Jënë bë bashkë ata dy. S'po të marvesh? Hypi agronit e dhoma. Me hyp ka hyp në dhomë po, me shdryp që shka me shdryp se. Shive bac, kjo agroni për bes në ka rrit shumë, ama që kur erdh besa, i ka shtu. I rrejnët, e? I ka qefa, kësha me mua. Ti e djallë i ndershëm, djallë i urtë, djallë trim. Nuk mire në gjanat me trimni, për me urtësi e me drejtësi. Në koftë që në ndodhë në isa neve. Qetën të alo ty. O morëmesh.
lëviz gjëra brama? Jo, vesh një miu. Se la e për talon, shkove e fjetë, eh? Si ta merë mendja ty? Ti mendon që vetëm lafe i kama? Qesh mirë ku qesh i fundit, a shu thomi ka ne. Po lejk ta mua bete me i ka tje, lejk ta mua bete. Mëso njerë të gjuash, para e zen në prit, pastaj vjen ajo vetë. Me rena, nuk fitohet as gjë, o dasha mirë. Nuk kam fjet ta natën, mram. Ka me erdhe ngat. Ikse s'po du më po ademi me ty. Ani dhe? Nuk është dërti madhë kjo punë. Edhe ashtu ne kemi ba një natë bashkë. E shka po dan? A të mora nod? Po. A flejte një shtrat me mu? Po. Besa. A po bësh nusja jeme? Apo fëllohemi, kalzon drejt e mos më levjet. Mendoj edhe ata e din që ne dy kemi flet bashkë, të gjitha din. Ti një pej nuk mujte me kalu të natën kesh me ty në shtrat, e ti po menon që unë ty të marë burra. Kur njët, burri ligë, tëdzë. E mos më thuaj tuc, se unë nuk jam tuc. Dhe dyta. E dyta ti po i thu vetës burr e nuk i në gjendje një pej me kalu. Nuk ka guxu me kalu penin, e lije mu me bu diçka i ma shumë. Veç i thash, veç guxo kaloje që të pej që peqes. Kuku për ty, motë, notë, nuk ka flejt gjënojt. Bëra, këtu pranoj që do vijit do jetë e një. Shabonës, nuk të hecë shumë a i mobiti. Jo, më ka hecë shumë mirë edhe atë. Këtu poshë kur kemë, tha se kam e uboj jemi.